si e vlerësoni situatën politike në Maqedoninë dhe rolin e faktorit shqiptar për sa kohë ky vend po kalon një test të vështirë në perspektivën euroatlantike për shkak të konfirmimit ose jo të marrëveshjes me Greqinë? Fakti që referendumi nuk arriti ato objektive që duheshin, sigurisht nuk është një shenjë mirë, një shenjë negative, edhe jo vetëm për Maqedoninë, por për gjithë rajonin. Sepse Maqedonia ka një pozicion geostrategjik të tillë që ndikon në zhvillimet në gjithë rajonet e Ballkanit përse i përket problemeve të sigurisë dhe zhvillimeve ekonomike sigurisht. Dhe për të drejtën, unë mendoj që shqiptarët që të gjithë do të votonin pro. Për fat keq, të pak nga disa dëna që janë dhe ndaj tani, një pjesë nuk kanë dalë në votime. Dhe sigurisht kjo nuk është pozitive, mendoj unë. Nuk e di cila është arsyeja, a ende, pasi nuk ka të dhëna për të punë, por si të gjithë tjetër, kjo të regon që partitë politike, ata përçarjet bindis njëri tjetër, i kanë theluar shumë dhe i kanë quar dhejnë në ato për masa që dëmtojnë qeshtin shqiptare, jo vetë Maqedoni, po dhe në gjithë rajonin tonë. Por shqiptarët jashtë kufinjve nuk janë shumë të qetë as në Kosovë, pasi ka një diskutim të madh nëse do të ketë apo jo shkëmbim territorial mes dy vendeve. Ju si njerëz i angazhuar dhe me background ushtarak, shihni rrezik tek teza e presidentit Thaçi? Shiko, unë kam thënë edhe një tjetër që problemi përpjekjet për të zgjidhur çështjet midis Kosovës dhe Serbisë që të marrë një herë fund punë kjo çështje të për të hecë për para, sepse ndryshe nuk më hecët përse për këtë integrimit dhe problemet tjera, është i domosdoshme. Por, cënimi i kufive është një çështje që nuk është vetëm në Kosovë. Ajo është si mundi njëse. Dhe o të në ajo mund të këtë efekt domino, sepse problemet që ka Serbia, që përdenon Serbia, këtu është i halli, janë probleme që i kanë gjithë vendet fëtinë për fatë keqë, kështu është historia jonë. Për që koshtë të majtëzi, ke shqiptarë, cilët duen rinkteja, por sigurisht nuk mund vi për asurit i dijen, ke probleme tjera edhe në Maqedoni, e kështu me radhë, pra kjo është një problem shumë ndelikuar, do shumë kujdes. Dhe unë mendoj që vendimi që ka marë Evropa për kohësht, për të tabu qështja kufive, është vendim me drejtë, sepse edhe shtetë evropiane kanë probleme. Shiko, Ungaria ka probleme me gjithë shtetët fëtinjë, cajë. Ke Ungares, ke jo pak me 1 milion e gjusë e ke në Romani, ke në Slovaki, ke në vendet e tjera, dhe më thënë të në Austrië, kështu me radhë, pra kam fjallën që kjo është një problem që të vetëm integrimi në Evropë e zgjithë. Apo në bënd Tirana e Zyrtara një qëndrim të pjeku në raport me këtë qështje diskutuat në Kosovë, pra a është Tirana e Zyrtara aty ku duhet të jetë në të këndë vështrim? Po unë them që në përgjësi nuk ka pasur një reagim zyrtar të plot për këtë problem. Ka pasur të vetën intonacionit të ndryshme. Pro, edhe kundra, unë mendoj që kjo është një problem që në ratë të parë, sigurisht që interesion Kosovë dhe Serbisë, por nuk kemi të përreshtuar dhe në gjithë dhe tjertë. Rënda e unë dykojë se këtëm duhet të shikojnë më mirë edhe politika shqiptare. Ju falemderit. Falemderit dhe juve.